voton, ne e gjejmë se për kë. Ky ishte eksperimenti social i pazakont i zhvilluar pak ditë më parë në kryeqytet, ku një grup qytetarësh improvizuan një komision votimi, i gjithë i bazuar në rregullat e 25 prillit, por kishte një përjashtim. Secili qytetar duhet të fotografonte votën përpara se ta hidhte atë në kuti, me qëllim vërtetimin nëse qytetarët mund të identifikoheshin. Pas mbylljes së procesit të votimit të supozuar, Altin Goxhaj dhe grupi që ndërmori këtë eksperiment social e treguan me fakte se si votuesit ishin lehtësisht të identifikueshëm nga komisionerët. Kjo është nënta që ka votuar 13 apo jo? Këtë e ka votuar shoku Liri Dema, shoqja është Liri Dema. Dashej, në avokat. Si të mënarë, dutëm. Avokat, dash... Ashtë kjo jotja? Edhe votat e pavlefshme ishin lehtësisht të verifikueshme. Votat e pavlefshme poshtë komunistët, poshtë diktatura. Luan Kulemani. Por si identifikoheshin të gjithë votuesit në këtë proces, e zbulon Altin Goxhaj në përfundim të këtij eksperimenti social. Çfarë të numrat? Dini ju këto numra që shihni? Pra, përfundimi në qendër votimi që... Pra, ky numër... është me emër. Është emri juaj. Unë nuk isha se do bëja me numër, apo jo? Do bëja me emër.